përshëndetje ladies, mirë se vini njërë tjetër në Vildana Eva. Në këtë video do ju tregoj grimin tim të përditshëm në këto ditë e vere, me të vërtet shumë të ngrohta. Nuk e di ku jetoni ju se çfarë temperatura është bën, por këtu tek unë temperaturat lëvizin nga 35-40 gradë. Dhe me këtë vap, më të vërtet nuk është se si them, nuk kam shumë dëshirë dhe durim që të bëj një grim shumë të përpunuar, shumë të veçantë apo gjëra të tilla, domethënë. Kështu që do ju tregoj le të themi sekretet e mia për sa i përket grimit gjatë verës dhe çfarë bëj unë për të qenë një çik në rregull, një çik e rregulluar, por pa e ngarkuar shumë lëkurën. Atëherë, fillojmë pa humbur kohë me korrektorin dhe e aplikoj me një furçë të gjerë dhe po përdor të njëjtin korrektor si gjithmonë, Prolonger Concealer të MAC, sepse unë gjendem shumë mirë me këtë korrektor dhe nuk e ndryshoj dot, domethënë. Kështu që e aplikoj vetëm tek zona e syve. Dhe e sfumoj pak me furçën. Pas korrektorit do kaloj tek fondotinta dhe mi qënë se është me vërtet shumë vapë, nuk duroj do të fondotinta shumë mbulojnë tepër. Përdori ose face and body ose asgjë fare dhe ose një fondotinta që mbulon një qik më tepër që është Prolonger, por e aplikoj vetëm në disa zona dhe sot do bëj kështu. E aplikoj direkt me gishta dhe një qik këtu tek anët e hundës për të mbuluar këtë zonën që mos bëhet një qik më e kushe. Dhe pak këtu një qik tek bavi dhe pastaj e shpërndaj direkt me gishta, por duke u përqendruar të më thënë vetëm tek pjesa qendrore e fytyrës. Kaq është përsa i përket bazës për korrektor, fondotinta, gjërat të tila, nuk aplikoj asgjë tjetër. Vetëm pastaj do tamponoj me një pudër dhe po përdor Essence, si ka emrin? All About Matte dhe është në pluhur dhe më lejon që grimi të më zgjasë më të vërtet shumë dhe nuk krijon shtres, dhe më thënë, nuk është se më rëndon lëkurën, fëtyrën. E aplikoj kudo, në gjithë fëtyrën, si do mos tek zona ku kam aplikuar fondotintën. Dhe e shpërndaj. Reguloj një qik vetullat dhe po përdore një pluhur. Pasi ti kem dizenjuar me pluhurin, kaloj me një fiksues që i krejt një qike dhe me fikson në mënyrë që të mos lëvizin. Për sytë
Preferoj të përdori produkte kremoze, me qënë se janë më të thjeshtë, me kolaj për të aplikuar, nuk rëndojnë, nuk kryojnë asë një problem, më thënë. Dhe këto të treja janë ato që unë preferoj. Color Tattoo të Maybelline, numri 20 Permanent Taupe, ose Bare Study të MAC, ose Indian Wood Pro Longwear, gjithë një të MAC. Sot do përdori një Color Tattoo që është një ngjyrë gri, e marrë direkt me gisht në mënyrë që të punohet pak produkti, që në të shkrihet një qik. Me gjithë se me këtë vapë, të më thënë nuk është se ka nevoj të shkrihet shumë, dhe e aplikoj kështu. Pastaj e sfumoj. E sfumoj një qik me gishtë. Të gjërë, marë një produkt në pluhur, një ton, të marë këtë këtu që është i Kryolan dhe quhet Tivo Brown, dhe do kryoj vetëm pak hijen tek palose që palës, por mund të përdor një edhe një bronzer në vend të hijes të Kryolan, më thënë. Ashtë tjesht një ngjyrë kafe hapur, një ngjyrë, si thuet, ngjyrë lefi. Nuk është ta mamë ndryrë kafe, është shumë e hapur. Dhe është i jep një qikë formë syrit. Dhe kryon dhe më thënë këtë hijen naturale të palosjes e shupadhës. Pastaj nuk është se duhet shumë precizion për ta bërë thjesht e sfumoni. Të njëjtën ngjyrë kafe, e sfumoj edhe pak tek linja poshtë. Tani me një fuqi më të vogël do marr një ngjyrë të zezë dhe shkoj vetëm ngjitur me qopikët për të krijuar në këtë mënyrë që pikët do të nga duken më shumë, duke e nëzirë, më thënë, zonën ku ato lindin, në gjitjen. Dhe përqëndrohen pak më tepër të këska i ashtëm. Të njëtë një bëjt dhe poshtë. Kur bënë me të vërtet shumë vapë, si kur është tani, unë nuk rekomandoj të përdor një lapsat, sepse me të ngroftin mund edhe të shkrihen edhe në qofë se janë waterproof, ndollë që lëvizin, edhe ju kryon sytë si panda të zi. Pastaj, gjithsesi kjo është një këshilë, por qefe kjo dy një. Thonë ndi nga në të mija. Sfumoj pak. Pak të bardhë për të ndryquar harkun e vetullës. Që të ngrihet pak. Edhe të njëtën të bardhë të këtë cepi këtu për të ndryquar. Në këtë rast, në qofë se dëshironi, mund të përdorni një ngjyrë shimer që t'ju japi pak më tepër shkëlqim këtu të këtë cepi brendshëm i syrit. Por, unë për ditë e preferoj gjitha ngjyrat matë. Rimmel. Rimmel, në qoftë se
Dëshironi mund të përdorni produkt njëri me waterproof, por mua nuk më pëlqen efekti sepse më bën që pigmentet vërtet shumë të fort, edhe më duken sikur të kem të shkopin në vend të qopikve. Prandaj përdori këtë të Maybelline, Cilia Finte Volume Express. Por një rimel, dhe më thonë, këtë këtu, po e provoj, ufti që fare, brapis, po e provoj, por nuk është se më pëlqen shumë, le të them të drejten, sepse kjo furça, që është një qikë shu si lugë e përthyër, nuk më duket shumë e madhe, edhe nuk e aplikoj do të ashtu si që dua, si që jam mësuar me rimelet e tjerë. Por nuk është keqë të më thonë. Është një produkt që gjehet kudo, kështu që është më thjeshtë. Edhe në përgjithësi, rimelet e Maybelline janë të mirë. Koca, kjo është ajo që farë unë bëjë përsa ju përket syve, në grimin e përditshëm. Asgjë të exageruar, të vështirë, të këtë jonë, diçka normale që e bëni në pak minuta dhe ju bënë, dhe më thënë, një efekt të lezeqëm. Pastaj, një qik bronzer, më shënë se unë jam me të vërtet e bardhë, edhe pse kam qënë ca ditë në plazh, po është si kur lëkura ime si të temi, nuk shkon dhe akort me djeli. Kështu që do ngele me bardhë gjithmonë. Nuk është se me vjen keqë, thëmë të drejtën, mua më pëlqen lukura e bardhë, sepse është më kollaj për të grimuar, me qënë se është e bardhë gjithë dhe ngjyre duket më tepër, por në verë, një qikë në gjyre një rio do doja ta kisha dhe unë. Gjithsesi, kur didi nuk banë, e bëjo me bronzer. Do përdori një qik blush. Dhe, përsa ju përket buzëve, më qënë se gjithë pjesë e fëtyrës është më të vërtet minimal, nude, diçka shumë naturale, ajo e qëfar bëjë në fërgjithsi kur dua të kemë diçka më të veçantë, është të përdorë një buzëkush evident, një buzëkush të fort që duket, që duronë, dhe më thënë, gjatë gjithë ditës, ose që nuk ka nevoj për shumë, si thuet, vëmendje, dhe sot do përdori një buzëkush që është i ri dhe e kam marrë në Verona kur isha para ca javësh. Dhe është i mak dhe quhet Heroin. Është me vërtet një ngjyrë shumë e fortë, nuk jam shumë e bindur në të kjo mëgjyra dhe me thonë nuk e di në qovë se më përshtatët apo jo më shkon apo nuk më shkon, por atë ditë më shënë se isha me nëzitim, më shënë se po më prisni për jashta buri, shokët, edhe asë njëri se kupton këtë pasionin dhe me thonë për grimin që ti hutesh në një profumerie dhe nuk del do të për dy orë, por më shënë se ishë në gjithë atë të nxeshu pas gjamit kështu. Dhe po më shikonë në përpërisin qa po bënë kjo që kjo po e vizatonë gjithë dorën, ishte e vetëmi dhe më thënë që mëra në sve dhe mora. Kështu që do e provojmë bashkë sot, e kam vendet vetëm njëherë tjetër, e kam përdoru, por nuk e di. Gjithë se si, do e shikojmë bashkë edhe do e lutësha të më lini një komentë poshtë, më thoni si ju duket kjo ngjyra, përshtatet me mua apo nuk përshtatet. Gjithë se si, bëjmë një provë.
kuq goca heroin. Mua s'ambu shumë mendje, dukem sikur se di. Si e mbytur në lumë. Nuk më pëlqen shumë, gjithsesi. Non lo so, do e mbaj, pastaj shohim. Ndoshta po ta bëj një çik më të më të rregulluar. Për shembull me lapsin magenta. Ky është efekti. Nuk e di. Nuk është se më pëlqen shumë. Gjithsesi, ju më tregoni pastaj. Lini një koment, më thoni, ndoshta është më mirë një ngjyrë më e me tonalitet të ndryshme të tjera. Gjithsesi, ideja është të më thonë që të mbajmë fytyrën të pastër, sytë pak të ngarkuar dhe të luajmë pak më tepër me ngjyrat e buzëkuqve. Me qënë se janë më të thjeshtë, më të kolajt për të mbajtur edhe më të shpejt për të vënë për grimin për çdo ditë, dhe më thonë. Dhe ka, shpresoj të pëlqej videoja dhe në qovë se dëshironi, më shkruani komentet, më lini, më thoni si qëfar më ndoni, si ju duket, qëfar bëni ju për grimin të uajtë për ditëshëm dhe bashkë shihimi në video tjetër.